nuk tremët për askujt. Po unë është Albini ato, kush e merr vesh. Për shtypje më ka lanë Fushë-Kosovë kam qenë, ka dalë një djalë edhe tha a bon me përqafu Albinin, ha u, tha që bërë, se je. Albinin e kam taku disa herë, veç respekt, si se. Po more ka foto me mua. Fjalë për fjalë veç respekt, ai s'ka ku më mirë me mua. Personalisht për mua unë e du Albini, inshallah e fiton 5-5. Unë jam Fitim Krasniqi, vi nga fshati Smallush, i Lipjanit. A mundesh me na tregu për këto dy vetura? Nga ju ka ardhur kjo ide për me i bukuru veturat e juaja me foton e Albin Kurtit? Kjo ide më ka ardhur kështu krejt thjesht, krejt spontan, se po më duket që ma i miri lider i Kosovës, ma i mirë edhe për të mirën e Kosovës i kom bo. Por me kushtu ato sene janë private, s'ka kushtu shumë, ama si hobi e kam këto. Do me thonjën e ka që kjo, e treta vërteta, plus 8, e treta vërteta, kjo është sekret, diaspora, mirë se vini diaspora, këtu ja kom qitë diaspora vendos. Pse e ke qitë ato? Pse, po na kesh neve diasporën, e duhet mi ardhë marrë juve krejtve që e kesh një diasporën, se diasporë jena kejt Kosova. A merr kështu naj koment gjatë rrugës kur vendos me vozit veturën nëpër rrugë qytetit? Kejt komentet mira marrë gjithë. Cili është nashta naj koment diçka që të ka lënë mas shumë kështu përshtypje? Përshtypje më ka lënë Fushë-Kosovë kam qenë. Ka dalë një djalë edhe tha a bon me përqafu Albinin, ha u, tha që bën, se jo. Ama në veturë e ka përqafu? Po, po. Po ke kështu, unë qisim foto inçizimit që sen. A të ka ra me taku Albinin edhe nëse po a mundet me na tregu që ju ka thonë e për tregu veturat, që e kina? Albinin e kam taku disa herë, veç respekt, si sen. Po, për vetura, ja ke tregu veturat që... Po, more ka foto me mua. Cilat ju konë komentet e tina, a mundet me na tregu kështu fjalë për fjalë si moment? Fjalë për fjalë veç respekt, ai s'ka ku më mirë me mua. Veç respekt, kur gjë tjetër. A planifikon asa me bo hala ma shumë vetura? Ja, ballë e keni qëto ma shumë, s'ka nevojë. Qëto ju dalin ballë. Në për cilat rrugë kështu del ma shumë ti me vozit? Edhe që merr ma shumë ti kështu nashta vëmendje? Vallaj veç Prishtinë me dalë knaqësh, veç me hymë që të kerë knaqësh, çfarë komente të mira me. Që soj ki veturat këto? Po, non stop i moj me Albin Kurtin. Po thonë ma përpara ke po... Do me thonë prej 2021-ës unë e gjithë, 2021-ën. Do me thonë unë e moj Albin Kurtin. Veturës, s'ka kurrfarë problem. Po Albin baba për politikë nuk ka kështu, baba jeta i këtij djalit a jemja. A merr kështu komente nashta për shembull pse pi thu ose diçka? Po, për mua ma i miri. Personalisht për mua unë e du Albini, inshallah e fiton 5-5. E që menon që ka bo për shembull Albini në Kosovë që sipas mendimit tënd është ma i miri? Ai, s'peshet një që ka bo. Po, me na tregu edhe ju. Po Mitrovicën ta shliroj, të sene sociale i ka bo shumë ma mirë, për para s'kan qenë këto sene, për para PDK-ja, LDK-ja, fukarojën e keni mytë, ja keni dhonë një paket, 2 shisha zejten, 1 kil kryp, ja keni marrë votën, tash Albini pjoja e pare, shtesat mive, si sene, shumë mirë. A mundesh me na tregu për Luanin, pse e ke vendosur aty lart? Luani është, Luani nuk tremët për askujt. Qa simbolizon Luani? Luani është Albini ato, kush e merr vesh. Kush e kupton që është Luani.